Inspektoriati ndërtimor urbanistik kombëtar ka nisur ditën e mërkurë punën për prishjen e ndërtimeve në zonën e liqenit artificial. 29 objekte do të prishen për t'i hapur rrugë ndërtimit të unazës së madhe të Tiranës. Dhe ne në mbështetje drejtorisë përgjithshme të rrugëve kemi filluar prishjet e objekteve mbas gjithë procedurave ligjore, lajmërimeve që janë bërë në afatet e duhura. Bëhet fjalë për fazën e parë, është një vendim i Këshillit Ministrave për 29 objekte, të cilat do të prishen dhe do t'i hapet rrugë investimit. Kryesisht janë objekte shërbimi, lokale, lavazhe, por ka edhe objekte shtëpi banimi. Sipas Isterit, pjesa më e madhe e ndërtimeve janë në proces legalizimi dhe vetëm një numër i vogël objektesh nuk kanë qenë të pajisur me leje. Gjatë ndërhyrjes në këto ndërtime, banorët dhe pronarët e bizneseve nuk kanë bërë as pak rezistencë. Jo, nuk ka pasur konfrontime, përgjithsisht banorët janë koshent, e kuptojnë që investimet dhe rrugët kanë nevojë për edhe për gjëra të tilla. Prandaj edhe janë bërë kanë dalë këto vendime të Këshillit Ministrave për shpronësimet e tyre në mënyrë të tillë që të gjithë ngjelen të kënaqur edhe të hapet rruga zhvillimit të unazës së re. Aksioni për prishjen e objekteve që do t'i hap rrugën zhvillimit të projektit të unazës së madhe nisi në 10 gusht dhe brenda disa orëve janë prishur 4 ndërtesat e para.